Rikthehemi në studio të dashur miq tashmë për një tjetër rubrikë ku jam i bindur gjithë ju e prisni me padurim përpara se dilin nga shtëpia në këtë orë. Ora është 9:07 minuta dhe është koha për Un prap kam ftohtë. Ajo ka thënë që do vi, vetë ajo ka thënë që do vi pranvera, por sot ishte ftohtë. Por gazetat, edhe gazetat e njoftuan që zyrtarisht sot jemi pranverë, po prap është ftohtë. Un kam. Ta testojmë mirë. Jo, nuk ka avull, megjithatë për këto dhe të tjera na informon. Nuk ka avull, po ka rër sahariane, ka erë me që fryn me. Do iki. Është eliminuar. Për këto dhe të tjera na informon si çdo mëngjes Rezi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Rezi. Mirëmëngjes Matilde, mirëmëngjes Flori. Mirëserve. Po nga dje jam shumë sa elegant Rezi sot. Pa. Ë? Faleminderit. Shumë elegant. Në cikat jemi... Çfarë ndryshimi kemi? Ta them çfarë ndryshimi? Kemi flokët. Jo, është grimierja, duhet ta përshëndes. Ti përshëndesin të dyja. Lola që më bëri flokët dhe Ani grimje. Bravo. Edhe është merit edhe tyre. Nuk kemi aq të bukur në mëngjes. Mëngjes jemi sy të fryer, jemi kështu. Ke drejt ne zgjohemi të intur, vetëm Flori zgjohet kështu i bukur. Unë zgjohem, jam i bukur vetëm, jam unë asgjë s'kam bër. Ja, shef, ne kam pudër as kam. Asgjë, pra s'kam pudër. Jeni të privilegjuar që kur ju krijoi natyra, por ne na ka lartësuar më shumë. Ne femrat jemi shumë të privilegjuar. Tani secila edhe në natyrë ka bërë vetëm, edhe grimi bën vetëm, kështu që i falenderoj gjithë ata që bashkë. Po, edhe kombinimi, edhe më duket jemi ulur keq kështu, se të paktën tisha unë aty në vendin tënd, në mes, që do bëja një lloj. Po, do të vish, se nuk po ta. Jo, më vonë, le për pastaj. Po, më pëlqen shumë elegante, shumë faleminderit. Shumë e kuruar sot. Kjo njofton zyrtarisht të të artin pranvera apo jo? Po, në fakt gjysh dje ka qenë zyrtarisht pranvera me kuinoksin, le të themi nis pranvera, ka zbarazuar dita me natën 12 me 12, tashmë dita do rritet më shumë, por shpresoj që të vinë dhe temperaturat e larta sepse nuk përkon me pranverën, kanë vijuar temperatura shumë të ulta në të gjithë vendin dhe dje ka qenë një ditë e ftohtë me erë të fortë. Edhe sot mëngjesi ka nisur me një mal të kthjellët, por të ftohtë, kemi erë të fortë në veri të vendit, në Kukës, në zonën e Kukësit, aty është edhe aeroporti funksional akoma edhe pse fluturimi janë të pakta, por është e rëndësishme pjesa e Kukësit, por edhe ka dhe prani të mjegullës dhe erë të fortë. Gjatë ditës do të mbetemi me një motë stabilizuar tashmë për shkak të presionit të lartë atmosferik i cili po mban të gjithë Europën lindore. Temperaturat e mëngjesit janë regjistruar -3 -4 gradë në veri, ka ngrica dhe akull. Gjatë ditës do të fillojë të kemi një rritje, por sërish veriu do të mbetet në vlera rreth 11 gradë. Bregdeti dhe zona qendrore sot do të jetë rreth 16 gradë Celsius, po diell do ta kemi prezente gjatë gjithë ditës. Për sa i përket Kosovës, edhe në Kosovë kemi një motë që por me një munges të theksuar të reshjeve, cilat ka shkaktuar sigurisht edhe një problematik, pasi u bën ditë një periudhë e gjatë me munges të reshjeve. Temperaturat janë shumë të ulta krahasuar me territorin e Shqipërisë për shkak të mosdaljes në det, janë në të gjitha vlera negative, -6 gradë vlera me ulët në Prishtinë. Gjatë ditës do të mbeten të ulta dhe pse do të ketë prani të kthjellimeve dhe vranësira, parashikohet janë 7 maksimumi 9 gradë. Ndërsa për ditën e nesërme nuk pritet ndryshime, do të kemi thuajse gjithë javën me një motë qëndrueshëm, por edhe nesër mëngjesi do të jetë më ftohtë, por nga mesdita do të ndjehet ajri ngrohtë mesdhetar, do të ketë një rritje të konsiderueshme të temperaturave. Kjo do të sjellë një sistem vranësira për shkak të lagështirës, e cila do të jetë më prezente gjatë orëve të mesditës. Dhe siç na ndihmon edhe grafika, parashikohet në ekstremet e tyre nesër sërish mëngjesi do të mbetet më i ftohtë -3 -4 gradë në veri deri në 4-6 gradë në bregdet, por dita do të jetë më e ngrohtë, parashikohet arrit rreth 14 gradë mesatarja në zonat malore, në zonën e Kukësit kryesisht rreth 18 gradë në bregdet dhe në kryeqytet, pra do të ndjehet ajri më i ngrohtë mesdhetar. Pastaj më tej nga e mërkura më tej do të ndjehet vërtet, do të ndjehet pranvera, do të fillojmë që ti ndryshojmë pak veshjet e garderobës. E kemi lënë nga e mërkura tutje, mos kemi më ndryshime. Jo, do të ketë sigurisht që do të ketë, do të shpresoj të vinë rreshtet e shiut në ditët e fundit të marsit. Edhe pse ne si kemi se na pëlqejnë po shumë duhet se na janë thar ama na janë thar hidrocentralet mirë do ishte të bindet. Dhe jo mbushet pak fjerza po i bën mirë të bindem. Sigurisht patjetër tani janë këto mbjelljet në bujqësi dhe sigurisht duan edhe ngrohtësinë, por edhe rreshtjet e shiut. Pasi shohim prilli si do të evolojë, zakonisht ato plakat kemi kohë, por le të themi që do jetë kjo javë më e stabilizuar, mëngjesi dhe mbrëmja i këshillojmë që të vishën pak më, le të themi më trash, por le të themi që nga nesër në vijim duhet të ndryshohet pak garderoba, sigurisht pranverë, ndihemi edhe pak
më bën të lumtur, le të themi, sepse ndryshon gjithçka. Në mëngjes, dita po zgjatet pak më shumë. Megjithatë, ti Rezina e parashikove modin, por nuk na the që do frynte kaq shumë herë. Unë jam llahtarisur këtë fundjavë, se kam qenë këtu në përxhirë nëpër Shqipëri. Ishte shumë herë më. Ishte. Edhe sot, po. Jo, flokët nuk u prishën, po isha me motor. Dhe herë pas here ndjeja disa gërgoditje që vinin anësore, ishte herë më. E kishim parashikuar ne këtë. E kam parashikuar, ne shoqëri jemi në rek, kthejmë mbrapsht. E në rek, e kam thënë erë fort, por njerëzit në përgjithësi në ekran nuk thonë e dëgjova motin, e pash motin ose e pash, nuk dëgjojnë, duan të shohin. Pastaj po tani si ndalesh ti vetë kaq bukur, sigurisht njerëzit do utohen tani, unë vjen keq. Nuk të dëgjojnë, thjesht do të shohin. Është kjo ndodh gjithandej, në fillim të shohin, sa bukur është Matilda me këtë, dëgjoj çfarë thot. Ti të kuptosh brëndësinë, është kjo. Kjo është e rëndësishme, absolutisht edhe pamja është ekrani edhe imazh, por unë jam e sigurt që e kam thënë erën, të paktën në orën 20:30 të lajmet e kam theksuar era e fortë. Por ne falenderojmë shumë, sigurisht do donim që të bëni muhabet edhe më shumë, por duhet të është limituar shumë. Faleminderit. Por ku do ikim tani? Ore Flori, po pse ti ikën keq? Nuk e di, nga që është xhaket. Shja, se të tërgoj dhe pak zinxhira, që së të të bukur e kam. Po, pra, po, shumë e bukur. Dhe të mërtyrë, pra nda i nga rafshë. Ti ishe këtë fundjavë me motor. Po. Bëtë këshu gara me njërë tjetëri? Jo, ne nuk bëjmë gara. Gara në thonjë, dhe ideja për të shi... Edhe këtë thua është dhe, për të shi juar në kuptimin metaforik të fjallës. Po, gara me mënd. Me mënd. E them këtë se ka nisur zyrtarisht gara të Formula 1, pash një çik. Edhe unë e kapa pak sepse siç të thash, isha rrugë, thjesht e kapa që po jepte RTS, megjithatë nuk kam informacion se si ka shkuar. Po dëgjoj, po e shikoja tek RTS tani, edhe unë kështu në lëvizje. Jo, më në shtëpi e kapa pa dashje kështu. Ah, kështu rastësisht. Mirë. Po na i japin kolegët informacionet se si kanë shkuar apo jo. Dëgjova për Ferrarin, po të shohim.